Përshëndetje, ju njoftojmë se fazën e partë të fitueses për banesë sociale e keni kaluar me sukses. Do njoftoheni për çdo gjë në vazhdimsi, me respekt nga Bashkia Durrës. Ky mesazh u vinte në celular qytetarëve Gjoja nga Bashkia e Durrësit, por që në fakt rezultoni rrem si rezultati një skeme mashtrimi të ngritur nga 5 persona: Gëzim Sylaj, Vasil Karasaliu, Viola Mema, Behare Luzi dhe Enxhi Çelaj. Kishin ngritur skemën e mashtrimit duke u prezantuar si punonjës me funksione drejtuese dhe vendimarrëse në dhënien e disa banesave sociale që ndodheshin në zonën e spitalës në Durrës. Të akuzuarit prezantoheshin si punonjës me funksione drejtuese në administratën shtetërore, drejtor në drejtorinë e përgjithshme. Ata kërkonin shumën prej 15.000 euro ndaj disa qytetarve, shumë e cila do të shërbente për bllokimin e banesës dhe dhënjes së kafeve ndaj të tretëve. Të pestë këta, por edhe tretë të tjerë që kanë paguar, janë tashmë në hetim nga prokuria e posaçme me akuzën e ushtrimit të ndikimit të palishëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike. GKKO, me kërkesë të SPAK, ka vendosur arrest me burg për 5 mashtruesit dhe detyrim paraqitje për qytetarët Gazmend Panxha, Shoqëri Dema dhe Sokol Sylaj. SPAK thot se nga hetimi deri tanishëm ka rezultuar se personat nën hetim në bashkëpunim mes tyre në 4 episode të ndryshme kanë kërkuar dhe marrë përfitimin e parregull të shumave monetare që variojnë nga 5.000 deri në 10.000 euro dhe si persona me funksion publik kanë ushtruar ndikimin e tyre të palishëm që në një rast të sigurohet përfitimi i një banese sociale në Durrës. Masat e sigurisë për këtë hetim janë ekzekutuar këtë të martë për nga 6 nga të akuzuarit, ndërsa vijon puna për 2 të tjerët. Kontrolli i banesave është bërë për të 8 të akuzuarit dhe pas kontrolleve janë sekuestruar 2 makina, një BMW X6 dhe një Volkswagen Passat, 7 aparate telefonash celular, një armë dyshuar, pistolet sportive dhe dokumente të ndryshme.